Territori shqiptar për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe rreshtje të pakta shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 14 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 32 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare 1-7 metër për sekond në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 21 deri 31 gradë Celsius, Kukës 14 deri 21 gradë Celsius, Peshkopi 21 deri 27 gradë Celsius, Tiranë 25 deri 31 gradë Celsius, Durrës 23 deri 26 gradë Celsius, Kavajë 22 deri 26 gradë Celsius, Elbasan 21 deri 31 gradë Celsius, Berat 23 deri 31 gradë Celsius, Korç 14 deri 22 gradë Celsius, Vlorë 22 deri 27 gradë Celsius, Gjirokastër 20 deri 28 gradë Celsius, Sarandë 20 deri 26 gradë Celsius.